Përndryshe, Llo do ma Jo, thani aq sa sa janë lavanderi. viewsat. Ja, s'e kallzon, s'e kallzon. Jo, ato. Thjesht bisedën që e patëm. Biznes, po. Llo e ka arrit misionin e tij edhe me një farë mënyre tregoi që tash nuk Se e ka kuptoj. problem edhe nëse del nesër. Jo, thash, presion s'kam. Llo, apo më lën të flas? Po, fal. Faleminderit. Do me thonë, me një farë mënyre, po dhe po ky e tregoi shumë se tash loja, era e lojës, ka ta pedat, ky nuk e ka problem. Se tha edhe Dolce, apo ma boni një marketing tepër nice, që i the, qa ke boti diçka tjetër përveç reklamimit të Hyja Skena, qa ka bo. Po, Edhe produkteve ky tha unë tuaj. e kum arrit ato që duhet, dhe i thash, okej, unë ty mu nuk të shoh lojtar të fort as si rrezik, për shkak që Ajo, ti me ajo. një farë mënyre e kallzove që nuk e sheh veten Pse si më ka- fitues. Pse më ki frikë, mërë Po burrë? Ludo nuk ta kom frikën jo ty, po as edhe një, as edhe një unë Pse nuk ke nominu betohem, ti se Ludo s'kam ndonjëherë? nevojë me ju pas Loni? frikë. Qysh pse se më ke nominu? Jo, pse, jo, se nuk keni mu. Loni e ke nominu Jo, ndonjëherë? pse thash për përmend, thash në që. Po jo veç po përmeni që mos e shihni Ludën fort atë kështu si Loni, a e ke nominu ndonjëherë problem, se Ludën? ky se ka problem nesër me dal. Po pse me pas problema unë e dal freedom, pse me pas, a dal Ama kiti duke probleme mendu do po në mënyrën që shti ma Duke the. mendu kështu e çon në finale se. Le, Se bre. nominon asnjëherë se O, se Si, duhet ta është edhe shkon finale. O Ajo, leti, psikologjia. pra ata nashta Çfarë edhe po, nominoj se e shoh që nuk ka çka jep, nuk e ka arrit qëllimin. Ky ka luftu me lojë që më najtë nashta që ka zhgat për m'ja bu marketingun produktit vet, që ta kom bërë që do një marketing shumë nice. Po, thjesht Ludo Dje ma ka bo mendoj që Dolce produktin më të Nuk e ma mendon ka ndoshta bo ndonjë marketingin lojtar më që të s'është i mirë në Dolce rrezikshëm e Life. çoni deri minimalisht gjysmë finale një lojtar. Aty Kur fol mendon me që ndryshe. Mos jetë i rrezikshëm. Zemër, Nuk po po ky flas për vetë Ludo, pranoj po që flas nuk për e disa ka mu gjëra. problem, a din me thanire, he doesn't care. Se tha edhe unë ja Pse marrë me bo care, pse me care, jo unë kam e du lojën e Big Brother, po si. Loni e Po, kupton me ku dua dal? a din se ki mo pro, se ki synimin, do me thonë. Ja, Si me lujt player, lojën, ja diqysh. kam borxh Big Brothers, me dhon maksimumin, por jo me presion do s'ka ndodh, misioni jam u kry. Po, Ludo, Ja që kam që borxh. shpjegove ti, e Se the ma që kanë tash, bërë do me një thonë, mundësi le të bëhet të qatë bo, do me thonë, katëm Loni, vetëm se djama kupton mesazhin. Duke Po, mendu qa ne po, se disa nuk janë të rrezikshëm. marrë vetës presion? Mesazhet të spikatura, të qëlluara, oj zemër. Duke Pse ti mendu bëj neve se performancë disa fort, nuk janë të Prime? rrezikshëm, po i çojmë Se s'ki ku automatikisht në Afrika, gjysmë finale Stalina, po, bro. Edhe këtu ki drejt. Edhe Në këtu që jam ka pëlqy më shumë të të Qa po thu? Edhe janë disa që kanë Po, mbijetu që shkon. shumë. Paulo, Prime all in. Po. Se ty shihet se sukur tham son sa pasi tho hykit, këtu mbas mjeto me shku ris, me shku. Yes. A tho vet? Po e kom thonë edhe vetë, që kom bo për shembull në fillim, me do ta kom jap dorën se na lidh emocionalisht edhe shumë shpesh, me jap mendimin sa ma but për mos me e lëndu ose për mos me e prish raportin, është i ki komplet asaj që e ki menu. Gjë që s'jam krenar as pak, edhe e pranoj e vlla kur e di çka kom bo gabimin. Çka i tho hykit sot interesante tho, më pëlqej, se tho Bigu e vlerëson ai se Delo vlla pi comfort zonës që E rrezikon. sprikohet. Se nëse ti për shembull thu kjo jo mune, nuk du me dal pi comfort zonës, nuk du me bo këta për çmim, këta për çmim, e të na ankohesh që s'ki jap. Bravo. Kur të them unë që s'ki jap kur gjo, Pasës në ka bë. Keni të më pëlqy, keni të më pëlqy, ha? Ka pasta për jashta. Vallai keni të është të më pëlqy. Gjashtë, Po a shtatë, mo no qesi, fjala. dej ças ty. Loni pastat, Loni. Ani ka drejt. Masa ne edhe ma shumë. Jo, po bajë. Me më qit ti. Nuk të shova vllai si rrezik, më do. S'po më shaj si rrezik. Nuk nënvlerësoj as labin që se shoh fare si rrezik, Ku ti se se po tingëlloj shumë nashta kështu me vetbesim, po thjesht po jap ju vlla mendimin Bravo. tem, apo Po, de. respektoj. Nashta muna unë e mungul mas një jave. Unë të kam parë në fillim shumë rrezik. Sot nuk ço mo ças rrezik. Ama në fillim ka pas shumë rrezik. Sidomos te na Mirë e tha ti o zemër, këtu është Big Brother. Ndryshon dinamikat. Ma i mirin kofsh, Ama publiku këshillat do me pa. Këshillat që të kam dhënë nuk Ti besoj. se- vlerësoj, ti vlerësoj Nuk o besoj se vëlla. kam dhënë më të mira. Nuk besoj. Ti vlerësoj, i ki pas shumë rale. Betohem, disa, për disa ka herë ke fol shumë pa lidhje. E pjesë e lojës. Amo do t'i kam dhënë me zemër, Mirë, ke ka kuptuar? herë vret që i shën do fjalë si Po me do me zemër të kam dhënë. Po, edhe i vlerësoj, ta kom thonë, o vlla, ti çka dën me t'jap mirë njohja, çka. Amo në finale nështë atë ndihmojnë çto sene. I prej duhet. E vlerësoj. Edhe mas finales është bro, vala mo, I need, E çto vreshe ti je biznesmen? I love the money. Po çto sene më pëlqen. Kisha pas qefi marrë do këshilla për teje. Edhe jashtë. Biznesmena, si ma më të fortë. Se vreshe je dallavergji pak. Jo, po shoh. Ice cold. Jam mësu më konë ice cold. Emotions. Ka sen ma. Pa shla zotët. Nardhmen, sa herë ta zanë vetën si je në emocion, veç i thush no brain, distancohesh prej trunit edhe hen racional. Me kanë tje, tjetën është kur t'je me shoqe, tjetën është kur je në party, tjetën është kur nuk ki kur far presioni. Qatë moment se ka përcen në biznes. So fort, no brain, no emotions, no brain. Me no brain distancohesh prej trunit edhe hen racional. Shumë drejt. Se truni o treti person. Ti shumë drejt. Stop brain, no brain. E me shtanë në liftoj alo sot për ditë. Edhe pasha zotën, ku jam... Që sjella ka nërë me femna. Kjo është në prej përvojës tjetës Fashion Week, o burr, ku isha nice me të me të mërë, ku jam, ku tash kur ti këtë më dridhen, këtë dridhen, veç më hec ma mirë, këtë më respektojnë ma shumë. Edhe punojnë ma mirë. Okej, po. Prap, edhe prap se prap unë mendoj që duhet me ditë. Qyre, unë për shembull, nëse të mosh që kam, shumë ma herët, e kom bo punën si menaxher shumë, shumë, shumë i ri. Po jeni këtë pse mua. Edhe, qa kom bo në punën e parë, që kësajmë që mytë mu, si jashtë si mrena, empatia tepër, Empatia tepër, bravo. Veç levdata, thuja për shembull për gabimin sa ma bët, dhe sa po ve ke rasti që unë me reagu, mu gjyshin stop jam kundër. Bravo. Të punën që e ndrova, ice cold, senin e vogël, gjithmonë me respekt, se nuk e kam as për natyrës as jashtë me Qa to e ke, po? Kur debatoj ose kur bashkëbisedoj, nuk e kam. Po, momentin që do me thonë, ve ke puna, që ta e ki bo, që ta se ki bo, se në momentin që shisha veç disrespektin ma të vogël e me shampal. Qysh e ta që ta? Qysh e qysh të për çka? Okej. Tash e mas, me që të qasje nuk më drejtohesh, me gjithë respektin, sepse nuk je në qatë pozicion. Nëse s'pe din, po du të me ta cek. Po vjen keq që du të me ta cek, se zvuj me ta cek, po nëse s'e din, po. Automat, automat. Që të e ki mirë, që kjo punë, a kur për shembull çka ki bërë kështu, qëre, puna nuk është as pak mirë, e din se qështu, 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 që deadline e kena, kështu që të lutna, për mirë sa, një herë, dy, prapë jam kon tolerant. Po, ice cold, tolerant ice cold, pa emocione. Po, edhe tu ju përshtat gjithë se cili karakter. Se për shembull nëse ti e keni punëtore ose një punëtore, jo, një kolege, po e them se pak pul. Nëse ti e keni kolege në punë, që bën punë, po thjesht është ma agresive, është thjesht ma temperamente, ti për shembull nuk mundesh me bo çka ki bo, po hey, qëre, e di se çështë çështë, po që Po, je ma i butë. Po den, do të me të mirin të me koni mirë, me të keqin. Ama Ja kallzu unë të betona, se e kam mësu në fashion show se kam mos. Hejt ata të majt. Kur të rrinë ato pi me hangër super nice. Qatë moment se në biznes bro, që din me në rrugë, Di edhe më si, sa një njëjtë mundesh me pas një shok e krejt, po kur vjen puna te projektet e leku, zemra jeme. Se fund ditës, a din ku lufta ma madhja? Brain to brain. Ti s'ki luft me një person. It's about brain to brain. E, aq ma shumë se je super hard, aq ma shumë respektohesh.